E tani të dashur me shurëkthim në studio dhe erdhi koha që të realizojmë intervistën të cilën e kemi paralajmëruar qysh në fillim të edicionit. Për ditën ndërkombëtare të vedisimit për Belbëzim, kemi kënaqësinë që të ndajmë këtë studio me logopedën Zyla Musliu, me të cilën do të flasim për problematikat e fëmijëve në të folur, për zhvillimin e të folurit të fëmijëve, edhe shumë çështje të tjera të cilat janë mjaft të rëndësishme. Mirëmëngjesi Zyla. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Zyla, mirë se ke ardhur në emisionin Alarm. Shumë kënaqësi që të kemi pjesë të emisionit sot. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Zyla, kënaqësimet po në studio për me diskutu për një çështje mjaft të ndjeshme dhe një problematik dhe një dukuri shqetësuese kryesisht për prindrit, që është vonesa e të folurit të fëmijëve apo problematikat në të folur. Si e vlerëson këtë çështje dhe cilat janë shkaqet kryesore sipas mendimit tënd? Sipas mendimit tim, vonesat në të folurit, vonesa gjysore të fëmijët është një problematikë e cila po shfaqet tash tek fëmijët e vegjël. Ka shumë shkaqe dhe faktorë të ndryshëm. Tu i pas parasysh televizionet, ku fëmijët shfaqen për para ekraneve, televizive apo telefonat, nuk shkojnë në kafsht për me u socializu me fëmijët e tjerë, edhe kur prindërit janë në punë dhe nuk kanë shumë kohë me u kushtu fëmijëve. Kur ata nuk flasin edhe nuk komunikojnë me antarët e familjes, me fëmi të grupë moshave të tëre, me vlezër motra, po rinë të nkonë në ekrane, ata marim informacionet të gachme dhe nuk janë gjendje me e zhvillut gjuhën dhe të foljuret. Vëneca gjusore janë të ndara në shumë pjesë, për shambull kur ka vënes nuk platë me grupë moshatarët e ti, dhe me tonë me grupë moshat e ti në nivel të tëre, pasaj nuk i kuptojnë të folurit, nuk i kuptojnë dhe të të sendet, kër i thu shka mere, bjere, mundohen me ta kap dorën, dhe të të me kërkuni diçka që ka ju nevojitet, nuk i kuptojnë në të folur, nuk i kuptojnë lorat të tila të zhvillojnë, që të gjitha këto marim pjesë në vëneca gjusora. Po në cilën mosh duhet prindrit me ushqetsu kur fëmija atyre vënohet për të folur, ka vënes në të folur? Zakonisht moshën dhe të të fëmijo në moshën 6 dhe në 12 muaj, fëmijo vesh fillon me emocione, reagim kur ishe dhe të të antarët të familjes, personat e panjofshëm, kur ishojnë disa personat e panjofshëm njën emocional, fillojnë me qajt, fillojnë me lëshu zëra, belbizojnë, gugatje, qeshin, nëse nuk e flasin, dikun ka musha 8 muaj shenon, vesh fillojnë me thonë baba, ose mama, ose ama, fjallë të vogla. Në moshën 12 muajsh, nëse ata fëmi nuk e lëshojnë asë një zë, dhe të të nuk gugate, nuk kanë reagime, nuk kanë emocione, dhe të të faza ma kritike është dhe në moshën 12 muajsh. Kur vjen moshën 18 muajsh, ata vetëm se e shojnë që fëmi nuk ka asë një reagim, ata do të me kërku ndihmë nga mjeku. Si mund të adalojmë një vonis në të folur prej një problemit të mund shumë i cilë është shumë më serios? Dhe të të një vënes në të folur, kur e vren, dhe të të vënes në të folur, është kur fëmiju, dhe të të është duke u rritur normal, si fëmi të tjerë, mirë po e ka një, dhe të të e ka një vënes, kur nuk fëllat. Diku i kupton sandet, mirë po me kalimin e kohës, kur e mësën një fjallë, aj duke fol me familjar, duke shku me fëmi në kapsht, duke u socializu, a i vjen të shtu fjallë, dhe të tëtë. Mas njëna mundohet me gjeste, mundohet me disa fjallë të vogla, me bisedu, dhe të tëtë, me tregu një njarit voglë, dhe me thonë, me folë, me lije 2-3 fjallë, me frata, ama topin, mere gotën, dhe të tëtë, mere kukullën, edhepse mundohet ashtu në njërën e vetë, dhe të të ajë kuptohet. Ndërsa problemet ma serioze nuk është me moshatarët e ti, dhe të të nëse fillon me emësën një fjallë, për shambull babi, mami,
ai e haran ato nëse nuk e përsërit, pastaj nuk mundohet me bisedu në atë mënyrën e vet, mirë po fëmijët e tjerë nuk e kuptojnë. Nuk mundet me ditë do të thotë lodrat të cilat i luajnë, kur kanë lodrat të cilat ata i zhvillojnë, ata nuk dinë, nuk i kuptojnë ngjyrat, nuk i kuptojnë format geometrike. Për ata do të thotë është dallimi. Ndërsa këta që janë vonesa gjusore, këta veç fillojnë me përparu vetëm se janë pak ma të vëshëm, se fëmijët e tjerë. Okej, sa, çfarë roli kanë prindrit në këtë fush, edhe sa është rëndësishme që prindrit me qenë më vigilant kur fëmija ka pengesa në të folur? Roli prindërve në këtë fush është shumë i rëndësishëm. Prindi është roli kryesor tek fëmijët. Në momentin që e vrin, secili prind e vrin fëmijën e vet. Dhe në momentin që ata vrejnë se diçka nuk është në regull, ata me njëherë duhet me ndërmarë masa. Me dërgu tek pediatri ose te psikiatri për fmi, dhe mas ne kur e shetë që është problematika në të folur, atëherë ata duhet me dërgu edhe tek logopedi. Me punu për pjesën e të folurit. Pikrisht këto dhe shta me ndërlidh, sa janë të vedeshëm prindrit kosovar dhe shqiptar në përgjësi për rolin e logopedit? Veç kam fillu mu vedisu prindere, tasht, kure vrejnë se tasht ka veç, tasht logopet ka shumë, edhe prind kam fillu mu vedisu, po ledzojnë, po shikojnë, po janë matë vedeshëm se për para. Nështë për para nuk e kanë marë shumë seriozisht këtë farë pjesën e të foljuret. Do të shregullimet, artikulimet, nështë ka shku një mosh, kur fmit janë rrit, edhe ata kanë folë me një shkronjë mandryshe, ose kanë belbzu edhe prinderit nuk i kanë dërgu të kë logopedi. Këtu është, dhe me thonë, zgjidhja tashtë. Ata e në vedisume, në momentin që e shohin që fëmijë i vetë, diçka ka probleme me të folur, ata automatikisht e dërgojnë tek mjeku ordinues, dhe me thonë tek logopedi. Më së pari e shohin të psikiatri për fëmijë, pas taj rekomandohet, ku te rekomandohen psikiatri për fëmijë. Sa për ndikon negativisht për dërimi i smartphone-ave që po i lojnë të ashtë fmit me lujt ma shumë në për telefon, me përdor telefonin, apo është edhe kjo shkas që fëmijët edhe po kanë vërnesa në të folër? Po të e pas parasysh se këta nuk jenë mirë as pak. Sidomos për fëmijët që janë duke u rritë edhe duke zhvillu, po ndikon negativisht. Është mirë me i reduktu, sepse ata po kyqen edhe po koncentronen në telefon, në smartphone, në televizion edhe mas njëna po hinat botën e filmave edhe mas njëja dhe gjutë po komplikohen, se aty po shetë gjithë shka, po ka në gjuën anglize edhe mas njëj po përzien edhe gjutë në këtë pjesë edhe ti nuk po mundesh me këthy mas njëj fëmijun me bota manë, si kur njetën reale, kur të mërë me ushqy, e me nana, ja lënë telefonin, hajtë me hapit, se nuk po hambuk, nuk pedin se sa të rëzek shumë janë këta për zhvillimin e fëmijëve të tëra. Dhe kryesisht, shpërqëndrimi është qëllimi kryesor. Shusho, janë pa koncentrume, krejt kjo. Disha me të pyt edhe përsa i përket belbëzimit, a është ajo e trashigueshme, apo është si rjedhoj e shkaqeve mjedisore? Belibzimi lidhët edhe me trashëgim, po dhe me mjedis. Shumë fëmi, 60-70% të fëmive belibzojnë, përshkak se ka një antar të familjes i cili është belibzan. Predispozitat janë prej familjes. Mirë po ndikon edhe pjesa emocionale, dhe të të fëmit janë shumë të ndishëm, asne është pjesa e mjedisit, kur fëmit janë aqë të ndishëm, kur e ndrojnë, do me thonë, ambientin shtëpis, ndikon aje në belbzem, kur e ndrojnë objektin e shkollës, e ndrojnë shëqërin, e ndrojnë kopshtin, fëmit e shprehin, mas një nuk e shprehin, po e shprehin, dhe të shfaqet vetë me belbzem. Të dyjat janë të ndërlidhura njona me tjetërën. Genetika është taman predispozit, kur fëmit kanë trashëgim, predikuj që belbzem në familje. Për në momentin që belbzën edhe e silin prindrit tek logopedi, sa seanca duhet me i zhvillu për me ju largu komplet ajo belbzimi? Zakonisht, 2-5 vjetë fëmijët dhe belbzojnë që atë mosh. Êshtë belbzim dhe me thonë primar. Ajo është fëmijët kur fillojnë vesh me i formu fjallë, edhe nuk sa munden me i shprej, edhe e thojnë në mënyrë belbzukse të foluret. Ndërsa pas moshës 5 vjetë, nëse shfaqet belbzimin normal merët historia prej familjës, edhe me shqyqu se prej cilë është shkaktari kryesor që ka arë dherit e belbzime.
nuk mundesh me caktu, do të thotë, sa seanca në javë mundesh me i majtë. Zakonisht, 3 seanca në javë shkojnë, deri në 6 muaj. Mm-hmm. Edhe me përcjell pjesën e monitorimit të belbizimit. Mm-hmm. Do të thotë, edhe mas 6 muajve, nëse e sheh që veç po vjen ajo duke u shpaq prap, atër zhjo deri në 1 vit. Okay. A është e mundshme që a ka raste kur fëmijët mujnë vetë në mënyrë të natyrshme me kalu këtë fazën e vështirësive në të folur, në belbëzim, apo pa tjetër kërkohet ndërhyrje profesionale? Ka raste kur fëmijët, si që që i ka me herët, mujnë me, do të thotë, mas mushës 5 vjetë, nëse nuk është, do të thotë, trashëgim, mm-hmm. Po ju ka shfaq për shkakt një, do të thotë, për shkakt një arsyes, një faktorit, atër fëmijët mujnë me, do të tjënë të vedishëm, që e kanë belbzimin prezent edhe ata munduan me te kalu pa ndërhyrje profesionale. Mm-hmm. Ndërsa ka raste, kur janë rastet pak më të rana, atëherë duhet me e taku profesionistin, një që kjo shkon në mënyrë bashkëpunime me prenderet. Do të thotë më mundu me eduku prindin i parë mëyre mos me i atërhek vretjen fëmijët vetë, kur ata kanë belbzim, me fulp ma qetë, ma rjedhshëm, ma nga dole, gjë që i ndihmon fëmijët shumë për me rehabilitu belbzimin. Okay. Edhe një pytje për fund, për shkak se kjo është qështje që dënë diskutim, e kemi shumë gjona për me bisedu, por ka që na mjafton edhe koha. Pytja për fund është se sa është tuar numri i fëmijëve që kanë problematika në të folur dhe në belbzim? Si ba statistika vashtu nuk munde me numër, vetëm se ka numër të matë të fëmijëve. Në krasi me vitet të tjera. Ka më shumë se vitet të tjera, dhe pse prenderit janë vedisu tasht për fëmijë dhe për i dërgojnë tek profesionisti, dhe të tek logopedi. Të është në rritje. është në rritje. është në rritje. Se me ndonë që është në rritje? Një arsye që mundet me ndiku. Edhe ma herët e thash, fëmijët të cilët nuk kanë ku prindërit me u marrë me ta, sepse punojnë të ditën, ata duhet me u marrë s'paku 2 orë në ditë mja kushtu fëmijës, sepse ki tasht mjete edhe ki lodrat mjaftushme, ku ti mundesh do me thonë me stimulu fëmijën tënë në të folur. Ki mjaft mundesh me bo një loj me kuba, mundesh me bo një loj me kukula, një loj me automjete, ki forma, ki vizatime. Të gjitha këto ti mundesh me akushtu fëmijën dhe me largu prej botës telefonave. Kur fëmija nuk komunikon me antarët e familjes dhe ka shumë pa komunikim në familje, atër ai nuk stimulohet për pjesën atë folure. Okej, do më thoni, bëjmë thirje të gjithë prindërve që t'i kushtojnë më shumë kohë komunikimit me fëmijët për me mi reduktu këto problematikat në të folur. Faleminderit shumë për krejt këto informacione që na i dhe, edhe po shpresoj që kjo çështje ka më shku në përmirësim çdo ditë më shumë normal me ndihmën e juve logopedëve që është kënaqësi me i pas për shkak se jeni pjesë e rëndësishme. Faleminderit shumë për informacionet. Edhe tani të dashur miq, nga kjo intervistë shkua që të kalojmë në lidhjen direkte, ku atje e kemi Sarën, e cila do ta intervistoj kryetarin e